Shqipëria është një vend i vështirë për të bërë biznes. Kështu e perceptojnë investitorët e huaj, raporton Departamenti Amerikan i Shtetit. Pavarësisht reformave të ndërmarra në kornizën ligjore dhe reformën elektorale, korrupsioni mbetet problemi kryesor, të cilët investitorët e huaj e shohin në Shqipëri. Ndërkohë që sipas raportit të Transparency International, indeksi i perceptimit të korrupsionit për vitin 2019 e rendit Shqipërinë të 106 nga 180 vende të përfshira. Problem për investitorët paraqesin korrupsionin në sistemin gjyqësor, mungesa transparencës në prokurimet publike dhe mosbatimi i kontratave. Një nga sfidat më të mëdha që paraqet raporti janë të drejtat e pronësisë, sepse ka akoma vështirësi në përcaktimin e pronarve. Miratimi i ligjit të ri të pronës nuk e ka përmirësuar situatën. Ka pasur raste kur individë të veçantë kanë manipuluar sistemin gjyqësor dhe kanë marrë tituj të jashtëligjshëm prone. Mbivendosja e titujve të pronave është një çështje serioze dhe e zakonshme. Theksohet në raport, në Shqipëri gjenden 440.000 ndërtesa pa leje. Sipas Bankës Botërore, Shqipëria renditet e 98-a nga 190 vende sa i përket regjistrimit të pronave, ndërkohë që vazhdon të mbetet problem edhe procesi i kompensimit të tyre. Shqipëria ra gjithashtu 19 pikë në studimin e Bankës Botërore për bërje të biznesit në vitin 2020, duke u renditur e 82-ta nga 63-ta që ishte në 2019-ën. Vendi vazhdon të ketë rezultate të dobta në dhënien e lejeve të ndërtimit, pagimin e taksave, zbatimin e kontratave, regjistrimin e pronës dhe mbrojtjen e investitorve. Në raport theksohet se qeveria shqiptare, për të dhënë zgjidhje këtij problemi, miratojnë ndryshime kushtetuese gjithëpërfshirëse për të reformuar sistemin gjyqësor dhe për të përmirësuar sundimin e ligjit. Sipas dash, më shumë se gjysma e gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë nënshtruar vettingut janë shkarkuar për pasuri të pasqaruar ose lidhje me krimin e organizuar.